Pas këti informacioni është koha për tëftuarën e parë në studio, do të kemi një vajzë shumë simpatike. Verona Dreshaj është vetëm 5 vjeqe, por pikturën dhe dizajnin e fustaneve e ka pasion. Ajo së do tjetë në studio me ne, ku do të flasim pak me të jo vetëm për pikturën, por edhe për disa pasionet të tjera. Eftoj në studio. Na ke ardh. Hajde, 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 hajde. Mirdita. Ani e paisur me të gjitha mjetet. Hajde të përqafoj pak, hajde. Si ke qenë sot? Mirë. Mirë? Hajde ullu. Hajde ullu. Veruna, kom dëgju që të pëlqen shumë piktura dhe dizajnimi fustaneve. Tregom çka të pëlqen më shumë ty. Qëka të pëlqen ma shumë ty? Dyjat. Të dyjat. Po pak ma shumë. As njëra? A? As njëra nuk e dalën prej tjetërës? Sa ke qene vogël kur ke fillu me pikturu? Kër kam pas 4 vjetë, kam njësë më pikturu. Veç 4 vjetë? Ja kam njësë më pikturu. E kur e drejtë ti që po të pëlqen piktura? A? Kur e ke ditë ti që po të pëlqen piktura aty? Kam kone vogël. Sa e vogël? A? Sa e vogël je kone? 3 vjetë. Veç 3 vjetë je kone dhe ja ke njës me pikturu? 4 vjetë. 4. Okej, a 3 e 4 tash? 4. 4, okej. E kom pa që pikturën natyra e ndryshme, i pikturën edhe fustanet. Ku inspirohesh ti? Ku i gjen idetë? A? Qysh vendos me i bo qëto pikturate? Nëse i bëj kës, onë tani sëj të i bo kombinim. Shkon të i bo kombinim? Po, i mlej me nxyrë. E mlej me nxyrë gabimet që i ke bo, apo? Po. Apo na shpjegon qëtë piktur, qa ke bo qëto? Kombinim nxyra. Kombinim nxyrave. E qëto? Edhe kjo kombinim nxyra. Edhe kjo kombinim nxyrave. E kusht të tregon ty që cila nxyrë shkon me cilë nxyrë? A? Kusht të tregon ty se qysh bëhet kombinimi nxyrave? Kërkos. Vish vata? E ku e shehti e kombinimin nxyrave? A? Ku e shehti që e bën qëto? Menoj. Vish menon. Okej, e fustanet? A? E fustanet? Fustanet? Edhe... Kusht ka ndihmu me bo qëto? Se une për e shoqe që kjo është me... Lapsa, po? Po. Hajtë kusht ka ndihmu me bo këto? I kam rrje këtu bas me momen, edhe vetë e kam vizetu fustanen, edhe tani momen vis ma ka sirë këtë lepokon, edhe tani unë i kam kopi atu. Atë ndihmon mami gjithë me i bu? A? Atë ndihmon mami gjithë? Ti vetë krejti, bëna. E ki edhe një motër ma të vogël? Po. A e lene dhe motërën me të ndihmu ka pak? Ja. Heq. Okej, tash përdu me po edhe pak edhe fustanet e tjera. Tash duke unisë që ti ke bo këto fustane kaq të bukra dhe kaq speciale. A do të thot që mundesh me u bo edhe dizajnere e modës? Po. A ma shumë piktura a dizajni? A? A ma shumë piktura a dizajni? Të dyat përdo me i bo. Edhe shkojnë shumë e njëra tjetërën, sepse se cili fustanë fillë e mesh duhet me u skicu, e ma ndej me u bo. Se e kam punu në deti kërë në konë, edhe si ta se kam punu, edhe si ta e kam punu pak mamate. Pak mamate. Edhe si ta pak mamate. E ku e ke pati që të fustan që e ke boqë shto, që t'ka pëlqy për me e bu? Ka menu. Dhe që ke mendu? Okej, a inspirohesh sa du pak prej filmave vizatimor, prej princeshave, dhe filmave vizatimor? Po t'kuptaj. Po më kuptojnë, a inspiru është të sa dë pak, kur ishe për shemull princeshat në filmat e ndryshën vizatimor? Ja u shë fustanet atyre. A thu edhe unë përdu me bo një qësi fustane? Po. A më thonë inspiru është. Nga qonta edhe nga këto që i ke po, unë e kumë kuptu që ti keme në avizatua, po? Qa keme në avizatu të njëve sët? Në pikturë. Qëfar pikture keme në avizatu? Aaa, pas ke edhe pikturat të tjera këto. Hajde të regon edhe për këto pak. Tregon edhe për këto. Këte je ka kamera, qështu? Këto e kam bo
Edhe kur i kam pas 4 vjet. Po, ndërsa këto? Edhe këto, kur i kam bërë... Këto i ka kamerat në shojnë dhe shumë? Edhe këto, kur i kam pas 4 vjet. Po. E këto qka kesh faq këto? A? Këto qka kesh vizatu? Natyren. Tregona pak, këto sa vjet i ke pas kur e ke bo? 5 vjet. Këtheja kamerës, të shë kamera. Edhe këto 5 vjet, a? Po. Këto kombinimin gjyrave. Prame kam bo. Këto prame ke bua, e këto e ke kombinu. Sa shpesh e praktikon me vizatute? Gjdo dit, gjdo javë? Gjdo dit. Pas shkollës? Po. E në shkollë, a vizaton? Po, ka një ere. Jemi në zyret ujet, po vesh kërët në thartë në susja. Kërë kërë në susja me i vizatua, po? Po, më në zyret ujet. E qëka të kanë thonë mësuset kërë kam po që të din me vizatu ka që bukur? Qa ka thonë mësusja kure ka poj që ti din ka që bukur me vizatu? Ka thonë shumë bukur, Verona. Shumë bukur, Verona. Verona, unë përshkoj për marrë dhe diçka që atje kemi në atë e banoko, edhe përdu me po edhe këtu qka kemi, edhe mëndej po fillon edhe po vizatën diçka për neve. Qka kemi ndu me vizatu sot për neve? Qka kemi ndu me vizatu sot për neve? Një kombinim në gjyra. Një kombinim të në gjyrave, por Verona, une e kuptova që ty të pëlqen piktura, të pëlqen dizajnimi fustaneve, a të pëlqen muzika, qka tjetër të pëlqen? Edhe muzika. Edhe muzika të pëlqen, a? Tjetër? Tjetër? Po. Pësen edhe mu vizatu kësë, me gjyrat, drunet. Me ngjyra të drunit pa që me vizatua. Po. A ma shumë me të ujit, a me të drunit? Me të ujit. Me të ujit. A ullemi në tokë na dyja edhe i vizatojmë? Po. Hajde ullemi në tokë. Ku i ki ngjyrat? A? Vajt. Ku e ki? Këstu. Hajde këtu, unë e të ndihmaj. A ma jep qontën? Po. A ma të ndihma ju ne? Se. Hajde. A me qelë gjyrat? Qeli. Une me ti qelë gjyrat. Hajde ti qeli gjyrat. Cilat në gjyra për të vyjnë? A? Krejta? Po, krejtën me. Krejt me ti qela. Hajde, merë edhe këto, qëto, qëto. Ku i ki brushat? Brushat se përshyre. Qëfar muzike në gënë të zakonisht kur bëm piktura? Ka njerë një këmëtore, ku amë në Jennifer. Jennifer? Jennifer Lopez? Po. Hajde Jennifer, nga ka copyrighti Jennifer Lopezin. Cilën kënë këtë në Florentë me ta shkrujt, me ta këndu që një dhe mësë me nga kopë kopirajti. Hajtë një kënë tjetër. E njën e isë mama. E isë mama. A? E fështirë po të Florentë. Florentë nuk dinë me kënu shumë mirë kësi këngësh. Duhet do këngë ma të leta, mja gjithë. Se ta një ja vishë 95%. E isë mama. S'pëdi fore. S'pëdi në qëfore. Hajtë Florent një kongë për të dashurën Veron. Mos ma prish një lumë të me. Se që? Edhe nërë se dhe më zinë. Qëka përdo në të jatë? Në ditë më ju në e pak. Qëto me ta mush uj, apo? Ja. Se to. Qa to me ta mushuja? A. Qa? E musha. A po që është që të mi qitë komët? E mu që kështu pak? Që të e komët që të? Ullë kështu me... Që të i gjojnë që të? A je mirë që shtu? Po. Hajde. Në me thonë sëtë përdojme nga bo një kombinim të ngjyrat, apo jo? Po. Hajde.
Apo mësën edhe mu që shduhet, apo më tregon që shduhet. Hajtë, tregom që shduhet, që shtu, të shtu me e merë mas pari që të ngjyrë, ta një qëta tjetërën. Në lynë krejt me të zezë. Krejt fletën e lynë a me të zezë. Po. A mu i me të ndihmu edhe onë e me lynë? Po. Me që fare, me që ka me marën e me lynë? Qëta, me që të brusha? Mhm. E që kjo asë nuk është shumë ka dalje që kjo me lynë që shtu krejta? A vesh me qitë brush, s'kena brush tjetëra? Vesh me qitë brush. Hajt, merre lyje, kra. E pse e lynë me të zezë krejt? Pse pe lynë me të zezë krejt? Tani du t'me prit pak më tërë. Edhe du t'me prit më tërë, a? Na krejt emisionin vesh na dyja me najta. Ha? Po. Po, vesh na dyja. Okej, ajde. E me qëto, qëka bojna me qëto? Me qëto dyja, qëka bojna? Me qëja, ja bojmë kësa. E, a bën me të zezën e me bo qëto e me të një mu pak? Ta në ka me bo kësa. Okej, do me thonë jo një hera. Ane, u bo. Mhm. E pse e bojna të zezë krejt fletën e herë? Se të në delë kombinimi ma i mirë. Delë kombinimi ma i mirë nëse e boj me të zezë. Cila në gjurat pëlqenjë ty ma shumë? E kaltra. Pse të pëlqenjë e kaltra? Zagonisht qikave ju pëlqenjë pink. Ty e kaltra. Pse e kaltra? Se sa së të më pësen. Pëlqenjë, se që ashtu të pëlqenjë, ha? Po. E të kombinimin e kaltrës me cilën ki qep me bo ma shumë? Kombinimin e kaltër. Po të kuptoj. Po më kuptojnë. Ngjyrën e kaltër, me qëfar ngjyre kim qef me e kombinu? Me përzime, qëre ngjyrë ki qef? Me të kuse. Bravo, Lule, sukses! Hajt, une po t'alluj ma shpejt zezën, ti meri me i bu kombinimet e tjera, a bon ma shpejt? Mhm. Hajde. A që shto, apo? Po. Okej, a e motrën apë mësën me vizatu? Po. E mami a di me vizatu? Po. E babi a di me vizatu? Po. Kusht ka mësu ty me vizatu? Vetë jë mësu. Vetë jë mësu. Të mësu të përvu. Të shku të provu, të shku të provu. Që shto si une? Mhm. Të shku të provu. Cili ka qenë vizatimi i parë që ti e ke bo? A të kujtohet? Ja. Se të kujtohet cili ka qeni parë, ja? E a i runë ti krejt vizatimet që ti i bënë, a i runë gjithmonë? Po. Në shpek? Po. Më ka rujtë mame. Ti ka rujtë mame, ja? E kur të rritë është jam e ndën me bo një ekspozit, që me ti po krejt njerëzit që të punime që ti i ke bo? A ki qef me ti po krejt njerëzit ty që të piktura që ti i ke bo? Po. Mhm. Do me thona njëherë përbojmë krejt faqën e zezë. Mandej, qa jetu poti që aty, cila në gjyra jetu i kombinute? Tana. Tana t'ka paka? Okej. Super. Në cilën klas jetë, Verona? Ti je para shkollora, po? Para shkollor. A ke qenë në kopsht? A? A ke qenë në kopsht? Po. Në kopsht. Një sër? Kush është shoqja më e mirë që e kite? Stina. Stina, a din me vizatu? Ja. Nuk din Stina me vizatu, a ke provu? Ti ko 4 vetë. Stina i pas ka veç 4 vjetë. A ke provu në jarë me mësu Stinën me vizatu? Ja. Mhm. E kur të rritë të dhe pak Stina, donë me mësu me vizatu? Po, nështë ta po. Nështë ta po. Ti që atu jetu i bu kombinimin e krejt në gjurave, apo? Mhm. Unë e gati ta kom dy t'u faqën e zezë, sepse po t'ndihmo i pak. Falinderit që po m'lem me t'ndihmo pak. E ty, pos që pikturën, Adel pak me lujt me shoqe. Po. Cilat lojra i luni zakonisht?
Kanë herë atë janë thollë lumi symbyllës. Me symbyllur, a? Për e osta. Po cila lojë ty të pëlqen ma shumë? Symbyllës. A e konjuros bukur? A është mirë? Po. Symbyllës pësen. Po. Që ato jemi të i kombinu krejt në gjyrat, a kome të ndihmonë e ty diçka e jo? A ta përzi? Do me thonë që aty përzi në krejt. Tash? Tepër bukur. E qëto kusht ka mësu me i bo me qëto? Me qëto ku i ke mësu? Me qëto? Në ditë kam përvu se së të me bo. Po? Edhe tani... Ama ka majone. Edhe tani? Edhe tani e mësu të mësu se së të. I kam përvu më bo së stë, së stë e jam përvu më bo. Edhe tani kërë kam po se po di, edhe tani i kam bo së stë. E ti dërisa i emsu, a ke bo shumë shere dërisa i emsu me pikturu? A i ke zhytë krejt shpin? A i ke bo mamit shere? E sigurt? Sigurt. A bënë me provu edhe one? Mhm. Hajtë. Qështu apo? Po. Opa. E qështu me sila, po? Po. Që kjo është kombinimi në gjyrave? Po. Veç pak? Ta shvesh topa po bojma, po? Po. A e përfundu? Po. A e këtejna me pa shikus që a kena bo? Po. Jo, që qështu e këthejmë, prit? Prit. Qështu e këthejmë. A po të pëlqen? Mhm. A pëshe sa bukur e kena bo? Kjo është kombinim i ngjyrave. Tash qa përbojna? Tash qka përbojna? Fustan. A, pifshina durt? Okej. Edhe fustan. Edhe një fustan kena me boa? A e bojna shpejt qatë fustan, se s'kena shumë ko? Po, shpejt. Qysh e bojna fustanin? A? Qysh e bojnë a fustanin? E. Falem ndirit. A ma jep edhe një palon? Po. Falem ndirit. A na keni shumë muzik? E tash që a kena me bo? Stan. Hajde e marim. A ti mbylli unë e qëto në gjyrat? Po. Hajtë për t'i ndyllë. Dilë t'ja ne i bëne fustanin, dhe risa ne t'i regulloj këto. Okej? Që aty? Ku? Që aty për para? Mere ja sasën. Mere të, ullu. Edhe shko bëne. Nuk po dimi më shëllë.
Haide, po shkojmë pak me marketing, derisa Verona të bëjnë ana fustonin, edhe kthehemi për me e po dhe me përshëndit Veronën. Duke qenë se koha televizive është... Ne jemi kthyer sërish në studio, tash kur Verona thuaj se e ka përfundu fustanin e saj, të cilin e ka vizatu shumë bukur. Verona e përfundove? Po. Pa ke vizatu, qëfar fustani është kjo? Ku mundemi me vesh na këtë fustan? Këtë jetë e kamera atje? Është fustan popullore. Aha, veshje popullore, veshje komtare, i cili është kuqe dhe zë, sikur se flamuri komtar. Qa kemi u thonë krejt shikuzve që janë të në ndjek në këto momente? Prit në dheri sa të rritem për me bo fustane, edhe mi vesh jo. Po. Verona, falinderit shumë e doshër që ke qenë bashkë me neve sot. Falinderit që na ke tregu ma shumë për punën tonë, edhe unë e ty po të uroj shumë suksese. Hajde të përqohë, hajde. Po shkojna pak me Florentin.